Surprizë. Imani të mund shuar prandaj duan se me një batut na vendosi objektiv. Ju a vendosi objektiv, po a u bindët ju për atë objektiv të paracetamol? Minimumi grup parlamentar. E drejt. Ky pas ka qenë evulosët ide e përgjigjes tuaj. Jo, jo. Jo, domthon ka një gjë, domthon që ky është moment i art për këta për shkak se ka vëmendje të madhe dhe kjo vëmendje nuk do të jetë gjithkohë. Do ketë zhvillime të tjera, do afrohet fushata. Edhe kjo është momenti më i mirë për të artikuluar dhe për të treguar si thua diferencën. Tani kjo ka qenë një si thua ngjarje pritshme, po është rrjedhoi e kam qenë një term tash për luftës civile brenda PD-s. Dhe kjo luftë civile brenda PD-s ka krijuar tashmë ose po kristalizon katër formacione politike. Nga PD-ja historikisht kanë ikur 10 parti. Janë krijuar 10 parti, do fillojmë me Aliancën Demokratike, ka pasur një grupim i quhet Lidhja Djathtë Shqiptare 96-ën që grupponte disa parti të vogla, po pas sukses elektoral. Dhe përgjithsisht historia e Shqipërisë është një histori që ka ardhur drejt dy partitizmit dhe tani po rrezikon të kaloj një monokraci, do të thënë drejt një partie që fiton vazhdimisht zgjedhjet pavarësisht performancës, pavarësisht rezultateve që arrit. Pra, në njërën anë, vëndi është për para nevojës ullëritëse për rotacion, edhe sondajet e brëndshme, dhe më thënë dhe zërat që kanë dalë, aje zona gri është kjo që ta kulluri, që nuk janë votat e zonës gri tradicionale, pa janë votat që i kanë pasur dhe që janë këthyrë në zonën gri, dhe në anë tjetër në një ofertë shumë të madhe për ta, dhe më thënë, ka një ofertë shumë të madhe në treg për ta përbalur Ramën. Tani, tu ka një gjë që nëse do të flistim për konceptin një opozite plurale dhe të një sistemi ku çdo vot shkon dhe numërohet të opozita, do të thënë çështja e rotacionit do të ishte një çështje e zgjidhur. Pa diskutim, do të thënë votat në shumicë, besoj të shqiptarëve nuk do të dëshironë të shikojnë një mandat tjetër të katërt, sepse nuk është se po jetojnë në kushte shumë më të mira. Ki parasysh çmimet, inflacionin, vështirësitë, do të thënë edhe këto. Nuk po përmend ta, se domun duke duke që sa më shumë korrupsion aq më shumë shton suksesin elektoral, po flas gjendjen e përgjithshme. Mirë, po realiteti është i tillë që zoti Rama shfrytëzoi gabimin e madh ose gafën e madh PD-s me daljen nga parlamenti dhe nga mosfutjen për shtetin lokal dhe ndryshoi në mënyrë të njëanshme kushtetutën për sistemin zgjedhor, kodin zgjedhor. Pra ndryshoi kushtetutën sepse kërkonte 92 vota. Dhe kjo ja zgjeson votat e opozitës, që do të thuash nuk i maksimalizon. Ka dy mënyra, një është kjo që qasi zotit Kullurit me temat e mëdha të pronave, familja, liritë individuale, dhe më që janë, si thuash, balancet e zgjatës, për kjo është, si thuash, fushata e tipit që kërkoj përfajsim më të madhë se sa objektivi, dhe më thënë, një grupi parlamentarë. Dhe dyta është kjo që përmendi zotja Galliu që tha kemi individ me peshë elektorale që përmendi zotin Kaplane që është vërtetuar 2021-2023. Dhe në kuptimi praktik bëjmë fjalë për qarkun e firit. Edhe nëse arrin sukses elektoral sigurisht i ikën një vot shumicës, por nëse mbetet pra për 200 apo për 2 vota, dhe të thotë që objektivi PS-s arrihet më lehtë për të marrë 10 mandate.